ditë të tretë të trajnimit kam qenë, unë jam shkundur komplet, ola nuk e di, komplet trupi më më shkundur i gjithë. Unë faleminderoj gjithsesi për gjithë punën që i ke bërë me neve, edhe është shumë e vërtet që ti jep 100%. Nuk shumë gjë, shumë, plus që pozitiviteti më ka ndryshuar komplet. Jam tjetër njëri. Ndjes më me energji, ndjes më. Shumë energji, shumë. Tepër sa kemi bërë, jam tepër. Pra diçka që mi udhim shumë i bukur edhe tani që ti po thoje fundit gati po më shqyt me lot, sepse isha mësuar gjithmonë me grupin, me gjithë se grupi do ekzistoj dhe jemi, do ndajmë eksperiencat, nuk di si të falenderoj, realisht, nuk kam fjalë të falenderoj, po thjesht ushtofshin sa më shumë njerëz si ti, edhe që e thonë kaq bukur, kaq pastër. Për kursin që ke bëti. Unë ku marrë një energjisë për dhja normalë. Po më doket vetja pak jashtë anormale. Mo, lej që e më kanë hek të frika që i kom pas lojlojshme, po edhe angtin social, mo as që po manin, ku pi dal dikuj për parë. Atësioni dhe ju të te kaloni ndjehet negative, mendimet negative që po ju mbajnë post, atër juftoj të gjithë të bëni pjesë e trajnimit të arshëm.